Duke qenë se në fakt e ke kon shumë të limituar pasi pas pak edhe programin tënd në Kosovë, ndoja të pyesja fillimisht edhe për sa i përket asaj gjobe të caktuar nga FIFA, 20.000 franga në mos gaboj për kombëtaren e Serbisë për gjithë incidentin, ato provokime dhe çka ndodhi në përballjen mes Zvicrës dhe Serbisë, po ashtu dhe për atë foto të publikuar të hartës së Kosovës nën simbolet serbe. Nuk e di çfarë mendimi ke për këtë vendim të marrë nga FIFA. Realisht, kombëtarja serbe kam një dënim të tillë, mendoj që edhe një dënim edhe të diskualifikohet që parandejnë për arsye që ka njësër qysheret, të njësë nga flamuri me harë që kanë vendosër të Kosovës, se pasaj dhe provokimet gjatë lojës në fush kur kanë arë gjatë gjithë kohës, por mendoj që ndoshta tjetë edhe masat tjera të rapta në vazhdimësi. Nuk po më duket ajo e mjaftushme, ajo do të thotë shumë që është caktuar.